Mirëmbrëma shikues të nderuar të koavizionit dhe të televizionit ardhë. Sonte në emisionin PULS do të flasim me Ministreshën e Tregtisë dhe Industrisë zonën Hikmete Bajrami. Do të flasim për punën që po bëhet në këtë ministri për gjendjen ekonomike në Kosovë, tregtinë dhe industrinë. Pra për të gjitha që ky dikaster i ka në kompetencë. Përshëndetje Ministrisë, faleminderit që erdhët tash në pozitën e Ministreshës në emisionin PULS. Përshëndetje për ju dhe shikuesit e juaj. Faleminderit për ftesën. Ministresh, kalojmë spari. Si e gjetet ministrinë? Si është, në çfarë gjendje është, kur erdhët, sepse pozita është shumë e shkurtë, do thotë që 2 muaj keni ardhur në këtë pozicion. Them të drejtën, asnjëherë nuk kam punuar në ekzekutiv. Nuk e di se si është gjendja në ministri të tjera, por mund të them që nuk e kam gjetur në një gjendje të mirë. Nuk du asesi që të mohoj progreset e bëra brenda ministrisë, mendoj që gjatë viteve të fundit ka pasur ngritje të kapaciteteve. Mirë po, me gjithat ka shumë probleme me të cilat duhet të merremi në bazë ditore. Ajo çfarë më shqetëson ndoshta është mentaliteti një pjesë të madhe të stafit, të cilët mendojnë që ministria është aty për të qenë në shërbim të tyre dhe jo që ne jemi ata që përbëjmë ministrinë për të qenë në shërbim të bizneseve dhe qytetarëve. Kam filluar me sanimin e këtyre problemeve që nga dita parë, kam takime të shumta. Fillimisht jam njoftuar me të gjitha aktivitetet, me të gjitha planet që kanë departamentet dhe agjencionet në kuadër të ministrisë. Qasja ime mund të jetë pak ndryshe, mirë po asesi nuk është qasje që të filloj nga zero dhe të mendoj që nuk është kriju dhe nuk është vepru asgjë deri aty. Sigurisht që po shqyrtojmë arsyeshmërinë e secilit projekt, e secilit aktivitet të planifikuar dhe në momentin kur po bindemi që ka arsyeshmëri të mjaftueshme, atëherë po vazhdojmë me aktivitetet. Cilat janë projektet më të mëdha që kanë qenë që ju keni gjetur aty? Them drejtën, ka projekte të shumta. Ministria si ministri nuk ka ndonjë buxhet të madh, ka një buxhet prej 5.4 milionëve, e gjithë Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, e cila ka në vete diku rreth 7 agjencione të pavarura, 6 agjencione dhe inspektoratin e tregut dhe një sër departamentesh. Nuk ka shumë projekte, mbështetja jonë është më shumë mbështetje politike dhe ekzekutimit e këtyre politikave në mbështetje të ndërmarrjeve në Kosovë, sektorit privat, të promovimit e investimeve dhe ndoshta projekti më i madh dhe qëllimi më i madh i Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë është vetë përmirësimi i ambientit të biznesit, i cili ka si synim thithjen e investimeve të huaja direkte, por gjithashtu edhe mbështetjen e ndërmarrjeve të cilat janë në vend, ndërmarrjeve aktuale, qofshin ato të vogla, të mesme apo edhe të mëdha. Kthehemi tek zonat e lira. Flasim pak për çështjen projektet e mëdha siç janë zonat e lira, Brezovica. Çka po bëhet me këto zonat lira? Mitrovica, për shembull, projekt në veti Brezovica. Brezovica nuk është zonë e lirë, Brezovica është një zonë që është shpallur me zonë me interes të veçantë, për cilën e dini që ka pas një proces të ndërimit. Ju keni qenë kundër ministresh? Është shpallur, nuk më kujtohet që kam qenë kundër. Jo, keni qenë kundër në parlament, nuk keni qenë bashkë e kënaqur me këtë proces si ka shku. Nuk, të them të drejtën, nuk më kujtohet, kam mundur që të jem kundër, po ndoshta edhe në mungesë të informatave. Megjithatë e dini që është një proces i cili ka vazhduar me vite. Diku që nga viti 2012 kemi pas një proces të tenderimit. Fillimisht kanë qenë 4 kompani të interesuara, por ditën kur janë marrë ofertat, atëherë vetëm një konsorcium ka ofruar një ofertë. Ofertë e cila mandej është vlerësuar nga Komiteti Ndërministror i atëhershëm dhe ka marrë një notë pozitive. Tani është faza e negocimit të kontratës. Pritet diku që nga mesi i marsit të bëhet inicializimi i kontratës ose formalizimi i kontratës që nënkupton që konsorciumi, investorët do t'i kenë edhe 6 muaj për të shprehur gatishmërinë financiare për të filluar projektin. Është një investim prej 410 milion eurove. Të them të drejtën, projekti është tepër i mirë në rast se realizohet. Ajo çka në fakt ndoshta edhe kam mund ta kundërshtoj dhe kanë kundërshtuar edhe të tjerët, ka qenë norma tepër e vogël e qiras. Janë diku 3600 hektarë dhe me një qiras simbolike e cila është 100.000 euro një vit. Mirë, po kur kemi pa projektin jemi bindur që qiraja është diçka simbolike që tregon që prona nuk po privatizohet, po japet në qira, në koncesion për 99 vite,
çka në kupton që ditën kur institucionet, qeveria, cila do qoftë ajo, konstaton që investorët nuk po i kryjnë obligimet konform kontratës dhe planit investim, atëherë mund të shkputet kontrata. Do të thonë, kjo qiraja ka më shumë atë formën simbolike se sa që ka ndonjë rëndësi të veçantë ose të hyra të buxhetit e Kosovës. Investimi është i ndarë në 3 faza. Plani e investorit, kompanit janë kredibile, ne kemi takuar edhe kompanit, kanë ardhur dhe kanë bërë prezantimin e projektit të komisioni i ri ndërministror, sepse tash kemi disa prej ministrave janë ndruar në komitetin ndërministror. USAID-a ka një njësi që po e udhëheq komplet projektin. Tash presim në mes të marsit se çfarë do të ndodha, do të vim deri te formalizimi i kontratës, ku mandej 6 muaj ka afat për komplet dhe më thanë sigurimin e financave. Dhe mendoni se është mirë në vendit ky projekt nëse shkon kështu? Unë besoj që është tepër mirë, para se gjithash kemi të bëjmë me kompani shumë kredibile të cilat pikërisht kanë histori dhe background shumë të mirë në skemë dhe në turizëm. Mendoj që Kosovës i duhet ta krijojë një rast të suksesit për ta promovu veten. Nuk mendojmë që kanë pasur sukses në këtë rast edhe aktivitetet e KIESA-s, Agjencionit për promovim të investimeve dhe mbështetje të ndërmarrjeve, që me vitet tana janë mbajtja jashtë bote, ku njerëzit janë lutë që të vinë dhe të investojnë në Kosovë. Nuk mjafton me investorëve t'ju tregohet që Kosova është një vend i bukur dhe ka të ri, të shkolluar, një fuqi punëtore të lirë. Në fakt ne duhet të krijojmë storje të suksesit të cilat mandej do e promovojnë Kosovën. Ne mendojmë që Brezovica është brand, nuk është investu në Brezovicë me dekada. Ajo investimet e cilat bëhen nga ana e Serbisë nuk janë investime, janë thjesht mirëmbajtje. Ne mendojmë që jo vetëm komuniteti asajane, po gjithë Kosova do të përfitojë. A do të lejojnë serbët e asaj pjese që të bëhet ky projekt, sepse edhe ata janë... Kryetari i komunës së Shqiptarës ulet në komitetin ndërministror edhe nuk mund të them se a do të lejojnë apo jo. Ne kemi informata që ata kanë qëndrim pozitiv për shkak se janë bind pikërisht për beneficionet që do të sjellë ky projekt, do të bëhet një investim shumë i madh. Do të zhvillohet turizëm 4 sezonal, ku do thotë pritet që të ketë një fluks të madh të turistëve, pritet që të ketë ndikim në zhvillimin ekonomik, jo vetëm të atij rajoni, po mbar rajonit, sepse do thotë farmerët do të plasojnë produktet e tyre, do të kemi një numër të turistëve të cilët do vizitojnë edhe pjesë tjera të Kosovës, do hushehen në restorane tjera, do të kemi një numër permanent të punëtorëve në fund të fundit të cilët do të jenë nga Kosova, sepse ata nuk do të sillen nga Franca apo diku tjetër, prej nga neve na vinë investorë. Zonat e lira, ku jemi? Çka në fakt po bëhet? Në fakt kemi parkun e Drenasit. Parku Drenasit pothuajse është në përfundim e sipër dhe shumë mirë që po përfundon sepse është një projekt i cili ka filluar tash sa vite. Siç e dini, është një park prej 24 hektarëve, që është i ndarë në 40 parcela. Investimi i fundit që po bëhet aty nga ana e Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë është impjanti ujit, domethënë impjanti për trajtimin e ujrave. Dhe me këtë investim ne do e përmbyllim investimin ton. Janë 40 biznese, shumica prej tyre janë të vendosura, tjerat janë të kontraktuara, apo ende nuk kanë filluar afarizmin e tyre aty. Besojmë që në këtë formë Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka kriju një infrastrukturë, një lokacion të përshtatshëm, ka siguru energji elektrike të mjaftueshme, është rruga, është komplet infrastruktura e cila është ofruar. Dhe tash mendojmë që në fund kur të kryhet edhe investimi i impjantit të ujit, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ne kemi menduar që duhet të tërhiqet, dhe në fakt mirëmbajtja e komplet zonës t'i takoj komunitetit e biznesit të cilët janë të vendosur aty. Siç e dini, qiraja dhe lokacionet janë një prej problemeve për të gjitha bizneset. Për shembull, nëse shikoni sot në komunën e Prishtinës, për punues të drurit ose sektorët të tjerë kanë tepër problematike qiraje dhe mungesën e hapësirës. Mendoj që Ministria ka bërë një punë të mirë sepse ka ofruar një hapësirë, edhe pse ka shumë kritika edhe ndaj atij projekti, sepse para së gjithash
është një projekt i cili ka fillu që disa vite, ka fillu nëse zgaboj ka qenë në MTI me shumë probleme ka pas. Në kohën e ministrit Dugolli është fillu projekti dhe unë jam shumë e kënaqur që shumë shpejt do e përfundojmë dhe në fakt ai do shpallet një projekt i mbyllur. Siç e dini, qeveria e kaluar ka shpall me vendim të qeverisë edhe 2 zona të tjera ekonomike që kanë qenë zona e Gjakovës dhe zona e Mitrovicës. Në Mitrovicë po investohet nga ana e Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë. Ajo çfarë neve na takon është që të bëjmë ofrimin e infrastrukturës. Nuk kemi fonde të mjaftueshme. Në fakt, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë për parkun apo zonën ekonomike të Mitrovicës ka nda 200.000 euro vitin e kaluar dhe janë edhe 200.000 euro të zotuara për këtë vit. Ato të vitit e kaluar nuk janë shpenzuar krejt dhe një pjesë ka shkuar në suficit, është kthyer në buxhet. Ndërsa në këtë vit kemi po ashtu 200.000 euro, po punohet në infrastrukturën rrugore, derisa në zonën ekonomike në Gjakov kam informata se ende nuk është definu prona, kështu që atje nuk kemi ndonjë investim të parapar për këtë vit. Mandej kemi një park industrial në Shtime, i cili është rreth 10 hektarëve dhe ka rreth 15 biznese dhe këtu kemi një 100.000 euro që janë nda. Në fakt, ministrat e mandatit kaluar gjatë muajit nëntor kanë bërë disa marrëveshje që është ndoshta edhe për të çuditur se si pak para dorëzimit të mandatit janë bërë disa marrëveshje dhe janë zotu fondet pa ndonjë studim fizibiliteti ose diçka të tillë ku bën marrëveshje në mes të komunës dhe Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë. E njëjta gjë ka ndodhur me Mitrovicën dhe e njëjta gjë ka ndodhur me Shtime. Kryetari i Mitrovicës shpesh po akuzon nivelin qendror që nuk po e lën rahat të investojë si duhet, sidomos në fabrikën e vet. Kthehemi pak tek ekonomia në bizneset. Numri i bizneseve ministreshës në rënje vit pas viti. Ministria juaj është ajo që promovon, ofron mbështetje për bizneset e huaja por edhe vendore. Çka po bëhet? Pse po ndodh kjo? Në fakt, ne kemi marrë informacionet, tash saktësisht shifrat nuk më kujtohen, kemi marrë informacionet nga kryeshefi i Agjencionit për regjistrim të bizneseve qysh në ditët e para. Nuk mund të themi që ka një numër në rënje, në fakt ka një numër shumë të madh të bizneseve që regjistrohen për herë të parë në secilin vit, dhe mandej është një numër të cilat shuhen, qoftë ato që janë regjistruar brenda atij viti ose të tjera që janë regjistruar më herët. Dhe mund të themi që ka pas një rënje të investimeve komplet, po kjo ndoshta nuk duhet të identifikohet me numrin e bizneseve. Ka pas një trend negativ të investimeve të huaja direkte, është fatkeqësi se si në vitet e fundit ne kemi pasur një rënje të tillë. Agjenda e qeverisë Mustafa është agjendë ekonomike, ne të gjithë jemi të vetëdijshëm për rëndësinë e investimeve të huaja. Ne të gjithë jemi të vetëdijshëm për gjendjen në rend ekonomike dhe besoni që nga dita e parë janë marrë masa, janë bërë plane dhe po merren aksione çdo ditë që të përmirësohet ambienti i biznesit, që me të vërtetë qoftë bizneset private të cilat janë në Kosovë, qoftë investorët e huaj anë këndë botës, qoftë diaspora jonë, ta shohin ndryshimin dhe ta shohin Kosovën si një vend të sigurt për ta shohin si një vend të sigurt. Çka po bëni ju që bizneset të mos ikin, tash e keshim edhe së fundit disa prodhues vendor të cilët do të kalojnë në Maqedoni për shkak të shumë problemeve që thonë i shkakton qeveria e Kosovës me taksa, me probleme të ndryshme. Kjo është vazhdimisht vit pas viti. Të them të drejtën, ne jemi në rishikim të politikave fiskale. Ministria e Financave qysh në ditët e para, ne kemi pasur edhe në planin ton elektoral, më thonë planin për zhvillim ekonomik, reformën e thellë fiskale. Mirë, po reforma fiskale nuk mund të bëhet brenda disa ditëve, jem të njoftuar me të gjitha problemet, e dim gjendjen e vështirë të prodhuesve, e dim për shembull që prodhimin e rëndojnë të vësheja e cila mbledhet në kufi, në dogan, dhe taksa doganore për landën e parë ose për makineri, dhe po shikojmë të gjitha alternativat për ngritjen e kapaciteteve. Në këtë aspekt është shumë e angazhuar Ministria e Financave. Mirë, po ne si Ministri e Tregtisë dhe Industrisë po luajmë rolin e avokatit për sektorin privat dhe për investorët e huaj. Duhet të shihen burime alternative, duhet të rritet kapacitetet administratës tatimore në mënyrë që bizneset të mos e kreditojnë qeverinë duke paguar të vëshën në kufi,
po të vësheja të mblidhet pasi që produkti të realizohet, do të thotë pas shitjes së produktit. Kur do të bëhet kjo, ministresh? Po shikoni, buxheti i vitit 2015 është një buxhet i zotuar dhe më falni, për të hequr një taks, ne duhet të kërkojmë burime alternative. Dhe mendoni që Mandej është një procedurë e ndërrimit e ligjeve. A do të shkoj shumë gjatë? Jo, nuk do të shkoj shumë gjatë, sepse i kemi të definuara, janë të përcaktuara gjithçka e cila duhet të ndodhë. Ne nuk presim që qysh në 6 mujorin e parë këto politikat japin efektet e veta, po definitivisht pas një kohë, ky efekt do të ndihet. Unë besoj që qeveria edhe brenda këtij 2 mujori ka bërë mjaft që investorët dhe bizneset private, po gjithsesi edhe qytetarët të shohin ndryshimin. Si ju do t'i ndalni këta investitorë që janë këtu, por edhe ata që dojnë të investojnë që të mos futen në Serbi dhe Maqedoni, po të mbesin në Kosovë. Me çfarë politika që do t'i ndaloni? Ishte rasti i 3 farmit i cili doli një fabrikë jashtëzakonisht moderne për prodhimin e barnave. Ka raste ndryshme të prodhimeve vendore që po i kërkojnë të shkojnë, po i japin toka, po kanë lirim nga taksat. Kur do t'a bëni ju këtë si qeveri, sepse ju me këtë edhe keni ardhur në pushtet, keni thënë se do t'i lirojmë, do të bëjmë politika që t'i afrojmë investitorët? Patjetër. Ajo çfarë për shembull Ministria e Tregtisë dhe Industrisë po bën tani, është i angazhuar një ekip i ekspertëve i cili po bën analizën e ofertave për investorët në vendet e rajonit, duke analizuar se çfarë po ofron Serbia, çfarë po ofron Maqedonia, çfarë po ofrojnë vendet e tjera, në mënyrë që të shohim se deri ku ne mund të jemi kompetitiv. Tash të them të drejtën, ajo çfarë mund të bëjmë është ndryshimi i legjislacionit, ndryshimi i politikave fiskale, mirë po ka raste kur për shembull ne nuk mund të jemi kompetitiv me qeveri të ndryshme. Kem pas rastin të bisedojmë për shembull me një ndërmarrës nga Suhareka, i cili ka qenë në negociata për të hyrë në partneritet me Gjeoksin. Edhe ai tregon se si Serbia i ka marrë investorin nga dora duke ofruar 9.000 euro për një vend pune të krijuar atje. Të them të drejtën, ne nuk i kemi resurset financiare që të bëjmë një gjë të tillë. Ajo çfarë ne mund të bëjmë është tani ndryshimi i politikave fiskale në favor të investorëve dhe prodhuesve vendor. Ajo çfarë mund të bëjmë është që të krijojmë një ambient më të favorshëm, që të bëjmë një harmonizim të legjislacionit, në mënyrë që njerëzit kur kryejnë punë, një biznes në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, të mos ketë një barierë tjetër për shembull që i vuhet nga ndonjë institucion tjetër, qoftë nga komuna, qoftë nga agjencioni PULS. Ku mund t'i kryej për më një herë regjistrimin e gjithçka që duhet? Po regjistrimi të them të drejtën është tepër një procedurë që është lehtësuar, zaten shkaku edhe i asaj Ministria e Tregtisë dhe Industrisë dhe komplet Kosova ka shënuar një ngritje, siç e dini në raportin e Doing Business in Kosovo. Mirë, por ne kemi pasur që ai shënim i ngritjes në atë raport nuk ka pasur ndonjë efekt. Për arsye se shumica e barrierave të cilat janë largu kanë qenë barriera birokratike të cilat edhe nuk kanë dhënë shumë rezultate. Për shkak se ajo çfarë kërkojnë investorët është siguria e tyre, ajo çfarë kërkojnë është që në fakt ketë një harmonizim të legjislacionit dhe ata të mos marrin një ligj ta lexojnë ku aty ju lejohet një aktivitet dhe pas një kohë kur të fillojnë investimit, dalë dikush dhe të thirrët në një ligj dhe në një tjetër dhe t'ju thotë që kjo stopohet, ne pikërisht në këtë po punojmë tani. Shumë shpejt do reaktivizojmë Këshillin Kombëtar për Zhvillim Ekonomik. Ne jemi duke bë skanimin, kemi bë identifikimin e pothuajse të gjitha barrierave, ka barriera për shembull, siç e thash, vinë që cilat janë barrierat më të mëdha që njerëzit kanë ikë. Tani, të them të drejtën, ata dhe mund të mos kenë barriera, thjesht oferta më e mirë në nivel të rajonit të mund t'i çojë ata që të lëvizin asetet. Po ju duhet të jeni ata që të jeni më kreativ, që mos t'i lejoni. Brenda mundësive dhe kapaciteteve tona ne po bëjmë ato. Bizneset e ndryshme kanë barriera nga më të ndryshmet, disa nga barrierat mund të jenë për shembull në mandatin e ministrisë tonë, po ka edhe barriera të cilat nuk janë mandatin e ministrisë tonë, po janë në mandatet e institucioneve tjera. Për këtë arsye edhe do shërbej Këshilli Kombëtar për Zhvillim Ekonomik, ku Ministria e Tregtisë dhe Industrisë do të jetë koordinatore e këtij këshilli dhe ne do luajmë rolin e avokatit duke treguar të gjitha ministrive dhe institucioneve të tjera se ku janë barriera dhe duke janë dhënë propozime konkrete se si për shembull duhet të adresohen ato barriera.
Ne kemi dëgju investorë të cilët vinë dhe thonë që nëse unë du të prodhoj në Kosovë kam vështirë që gjej fuqi punëtore të kualifikuar. Ne kemi planifikuar dhe do të kemi edhe takime, por edhe bashkëpunim të ngushtë me Ministrin e Arsimit në mënyrë që ne të kemi një harmonizim të politikave të arsimit me atë se çfarë kërkon tregu i punës, duke orientuar të rinjët të profesionet të cilat janë në deficiencë. Dhe e thash më herët, janë politikat fiskale, tjetra është ofrimi i infrastrukturës ligjore, ofrimi i infrastrukturës fizike, kemi projekte të ndryshme, për shembull një nga projektet në të cilin po punohet intensivisht tani dhe ka filluar që disa vite, është një fond i donatorëve ku ministria në mënyrë simbolike kontribon me 1 milion euro dhe do të jetë një fond dikun prej 15 milionëve, po pritet të rritet edhe në të ardhmen, do të jetë një fond që do të mbulojë gjysmën e kolateralit për bizneset, sa herë që ato marrin kredi në bankat komerciale. Do të thotë momentin kur plani i biznesit dhe kërkesa pranohet nga bankat, atëherë gjysma e kolateralit do të mbulohet nga ai fond, i cili besoj që do e lehtësoj qasjen e financa për komunitetin e biznesit. Ne kemi gjithashtu një projekt të granteve, cili është në fazën përfundimtare, tani më vetëm janë duke u shpërndar grantet, ka qenë një fond prej 4 milionëve, 3 milion kanë qenë paratë e Bashkësisë Evropiane dhe 1 milion nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, ku në bazë të aplikacioneve janë zgjedhur bizneset e vogla dhe të mesme, ku janë shpërndar grante për 20.000 deri në 240.000 euro. Kemi skemen voucher të këshillimit, e cila po u ndihmon, do thotë bën financimin e 80% të këshillave nga ekspertë të ndryshëm dhe ju ndihmon ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Po punojmë në përmirësimin e ambientit të biznesit, kemi projekte dhe mbështetje nga donatorë të ndryshëm, kemi projekte nga më të ndryshmet të përkrahura nga donatorët, të cilat në fakt ne po mundohemi që të inkorporojmë në agjendën tonë dhe jo të punoj Ministria në agjendën e donatorëve. Po ajo çfarë është tepër e rëndësishme është që ne do të jemi transparent në çdo aktivitet tonin, do i ndihmojmë bizneset, kemi mbajt qysh në ditët e para, kemi thirrë shoqatat e biznesit dhe aleancat, odat ekonomike, dhe kemi kërkuar nga ana atyre që ata të jenë më proaktiv, të përfaqësojnë në mënyrën më të denjë dhe më të mundshme të gjitha bizneset dhe interesat e tyre, të vinë në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, të informohen për negociatat që po bëjmë tani ne në kuadër të CEFTA-s, negociatat lidhur me shërbimin, të jenë gjithashtu të informuar mirë për të gjitha marrëveshjet bilaterale, qoftë për mbrojtjet e investimeve, qoftë për tregti të lirë, që ne i kemi bërë dhe po i bëjmë, po ata duhet të jenë gjatë procesit të inkorporuar dhe ne të marrim parasysh komentet e tyre. Këtë të njëjtën gjë kemi kërkuar edhe nga departamentet tona, që asnjë projekt të mos zhvillohet pa marrë inputet nga komuniteti i biznesit dhe përfaqësues të biznesit, sepse ne jemi aty në shërbim të bizneseve. Ka projekte që i keni ndaluar? Jemi në rishikim të gjitha projekteve, nuk mund të them që ka projekte që i kemi ndaluar, kemi stopuar disa pagesa. Keni stopuar, po. Nuk kam nënshkruar disa pagesa për të cilat unë nuk jam di mirë. Nuk qysh në ditët e para, në fakt ende pa u informu, kam refuzuar që të nënshkruaj çfarë do lloj pagese. Për mua ka qenë tepër interesante se si disa nga aktivitetet janë kryer dhe kanë mbetur vetëm për të vënë nënshkrimet aty, dhe unë nuk e kam pasur arsyeshme që të nënshkruaj faturat e dikujt tjetër. Është kërkuar nga unë që të nënshkruaj një pagesë për të kontribuar në inkubatorin e biznesit në Gjakov, në një shumë prej rreth 7-8.000 euro, dhe nuk kam refuzuar që ta bëj, për arsye se është një landë atje, e cila është në hetim, edhe unë mendoj që ne duhet të presim se cili është rezultati. Tjera projekte ministresh? Tjera pagesa projekte apo çka do që janë? Jo, ka qenë fakt edhe një që ka qenë ndërlidhur me këtë, ka qenë financimi në shumë prej 10.000-11.000 euro, saktësisht nuk më kujtohet. I disa ndërmarrësve të ri, të cilët kanë pasur të shkojnë në Amerikë, më duket, në një lloj trajnimi dhe të kthehen prapë dhe të punojnë në njëjtin inkubator të biznesit, edhe këtë nuk e kam bërë sepse kam menduar që po të nënshkruaj do të bëj shkelje. Pse është largu zoti Luka?
Zotri Luka nuk është largu, Zotri Luka është larguar vetë, po dhe? A ka dhënë ndërheqje apo? Po, ka dhënë ndërheqje. Në fakt, unë e pa shku në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, ende pa marrë detyren, e kam taku ish ministrin Mulaj në parlament për të njoftuar, kemi lanë një takim dhe jemi taku. Ai qysh ende pa marrë në zyrtarisht detyren, ka tregu që Zotri Luka do të largohet, ka pas planet e tij dhe ka dhënë ndërheqje, tani më nuk është aty. Ne kemi konkursin e shpallur për kryeshef të Kiesas, që është Agjencia për promovim të investimeve dhe mbështetjet në ndërmarrjeve. Është një konkurs i shpallur nga Ministria e Administratës Publike. Faleminderit. Shikues të nderuar, shkojmë me një blok të marketingut dhe kthehemi prapë në studio. Shikues të nderuar, pas një bloku të marketingut kthehemi në studio ku jemi duke biseduar me Ministreshën e Tregtisë dhe Industrisë zonën Hikmete Bajrami për punën në këtë ministri dhe problemet ekonomike në vend. Kam një informacion që ka pakënaqësi në staf për shkak të disa ndryshimeve që janë bë kohë më parë. Aty çdo herë ka pas probleme rreth bartjes së stafit nga kjo pozitë në pozita tjera. Çka në fakt si është gjendja tash? Qysh në ditët e para kemi hasë në një numër të madh të ankesave të stafit. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka bërë një reformë, ka bërë një riorganizim për brenda të strukturës organizative në kuadër në emër të reformës për administratë publike. Kjo është bërë me një rregullore e cila është aprovu nga qeveria e Republikës e Kosovës. Në fakt, në secilën riorganizim mund të ketë edhe pakënaqësi. Ajo çfarë kemi vërejtur është që ka pasur ndryshim të pozitave të stafit duke mos përfillur kritere të shëndosha. Për shembull, ka raste kur njerëz me një përvojë, të themi 2-13 vjeçare, janë largu nga vendi ku kanë punu, janë zhvendosur në departament krejt tjetër, për cilin nuk e kanë as kualifikimin dhe nuk e kanë as përvojën. Për shembull, janë me fuzionimin e dy agjencioneve, Agjencionit për mbështetje të ndërmarrjeve dhe Agjencionit për promovim të investimeve në Agjencionin Kiesa, ka pas një numër të pritës të stafit, ndërkohë që aty janë marrë punëtorë të ri, nga skema Young Cells, do thotë janë të rinjë të cilët kanë përfituar nga bursa e Komisionit Evropian e Bashkëpunimit me Qeverinë dhe kanë ardhur dhe janë pjesë e institucioneve pa ndonjë konkurs. Dhe stafi që ka punuar për shembull në këto dy agjencione, sot gjendet një pjesë e tij gjendet i shpërndarë nëpër departamente të ndryshme. Këta bëjnë ankesa dhe kërkojnë me çdo kusht që të kthehen në vendet e tyre të punës. Kemi një numër të madh të ankesave të stafit, kemi një numër të vendimeve të Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës dhe kemi raste kur ka dhe vendime të gjykatave, ku njerëz gjykata, domethënë edhe vendimet e Këshillit duhet i kthejnë automatikisht në vendet ku janë. Ajo çfarë ne kemi kërku është që të implementohen të gjitha vendimet e Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës, sepse është instanca e fundit dhe duhet janë të obligueshme për sekretaren që ato të implementojë. Ndërkohë që po shiqojmë se si të gjejmë mënyrën më të mirë për të zgjedhur këto pakënaqësi të stafit. Ne e dim që misioni ynë nuk është që të kënaqin të gjithë, mirë po ka raste kur për shembull njerëz për shkak se janë vendosur në pozita jo adekuate kanë refuzuar të punojnë diçka, kanë qëndruar në zyre duke mos dhënë asnjë lloj kontributi dhe duke marrë pagën që 2 vite. Dhe kjo neve na shqetëson sepse nuk duhet të kemi persona të cilët nuk kontribuojnë ndërkohë që marrin paga nga Ministria e Tregtisë. Në ministrinë tuaj ka? Në ministrinë tonë ka disa raste ku personat, për shembull, ka raste kur njerëz të mbajnë pozita inekzistente, sepse për shembull kemi rastin e koordinatorit e Inspektoratit të Tregut, është koordinatori i qendrës së Ferizajt, me plotësim ndryshimin e ligjit për Inspektoratin e Tregut, është menduar që të bëhet centralizimi i inspektorateve, ku inspektoratet e komunave me ligj duhet të kalojnë në ombrellën e Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, duhet të formoheshin qendrat rajonale. Këto qendra rajonale nuk janë formuar asnjëherë. Ne kemi aty ish drejtorin e administratës publike, i cili është hequr nga administrata publike, një kohë është suspenduar, mandej është kthyer në pozitën e koordinatorit, pozitë e cila sot e kësaj dite nuk është ekzistente sepse ligji nuk po mund të implementohet, për shkak se komunat kanë refuzuar në fakt që t'japin inspektorët e tyre dhe të kalojnë ata në ombrellën e Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë. Ne tash po rishikojmë, në fakt ne
I kemi taku të gjithë, kemi taku drejtoreshën e resurseve humane, kemi taku sekretarin, kemi taku të pakënaqërit dhe kemi kërku prej gjithëve që të vinë me propozime adekuate se ku mund të alokojmë stafin, për arsye se nuk mund të lejojmë as edhe një ditë më tepër që njerëz të qëndrojnë në institucione duke marrë paga dhe duke mos kontribu asgjë, sepse me të vërtetë kemi mungesë të resurseve dhe nuk guxojmë që resurset të cilat i kemi të mos i shfrytëzojmë. Ajo çka është shqetësues, ndërkohë që me ligjin e inspektoratit po shohim se cila është forma, a duhet ta implementojmë ligjin në tërësi dhe nëse ligji është i përshtatshëm, këtë do e bisedoj me asociacionin e komunave, me përfaqësuesit e komunave, nëse ata pajtohen dhe ne kemi arsyeshmëri të plot nga ana e inspektoratit të tregut që inspektoratet komunale duhet të centralizohen, ne do e bëjmë një gjë të tillë. Dhe në qoftë se nuk kem arsyeshmëri të plot, atëherë do të kthehemi në gjendjen e mëparshme, ku në fakt kthehet ligji i mëparshëm, mirë po gjithsesi na duhet të bëjmë plotësim ndryshimin e ligjit për inspektoratin. Kthehemi tek problemi kryesor në Kosovë. Ajo çfarë disha të them edhe pak të struktura organizative, se problemi kryesor nuk është vetëm te pakënaqësitë e stafit, ne kemi probleme të tjera. Sepse kemi raste kur për shembull departamente, drejtori dhe zyra na janë shndruar në agjencione. Kemi agjencione me konkurset janë hapur se është them të drejtën ekziston dyshimi që pikërisht për të hapur konkurset është bën dhe ky lloj ndryshimi kur i sheh komplet lëvizjet që janë bën brenda tregtisë të Ministrisë Industrisë dhe Tregtisë. Ajo çfarë na shqetëson është që ka raste kur për shembull një drejtorat ose një zyre shndru në agjencion, mirë po nuk është ndru ligji bazë. Dhe ne tani ka qenë zyra për pronësi industriale, ku për shembull në ligjin për patenta tregtare flitet për zyre, është ajo zyra për pronësi industriale e cila bën mbrojtjen dhe regjistrimin e patentave tregtare, ndërkohë tash me rregullore e kemi agjencioni për pronësi industriale, ata kanë lshu rreth 2100 vendime si agjencion, ndërkohë që ligji thot zyrë. Mirë po ligji i administratës shtetërore ka hequr termin zyrë. Ajo çfarë këtu ku ekziston gapi i parë është se implementimi i kësaj rregullori, e këtij organizimi është dashur të përcjellet në të njëjtën kohë me ndryshim dhe plotësim të ligjeve. Dhe tash kemi një strukturë organizative e cila na bazohet në një rregullor dhe kemi agjencione që funksionojnë në bazë të rregullores, ndërsa ligjet që janë lex specialis, që janë të fushës, na flasin për drejtorata, për drejtorate dhe zyra. Dhe me këtë po konsultohem me zyrën ligjore të kryeministrit, me Ministrinë e Administratës Publike dhe po mundohemi që ta kthejmë gjendjen e suaza ligjore. Për të dërguar antarët e partive për të them të drejtën, ne nuk kemi pa ndonjë arsye tjetër sepse nuk ka arsye të mjaftueshme. Kjo është problemi i parë. Problemi i dytë është që a mund të kemi ne agjencione brenda ministrive me 7 veta staf. Dhe këtë kemi kërkuar që është agjenci i ka 7 veta, me gjithë kryeshefin. Është agjenci, kemi struktura komplet vertikale që nuk lejohen. Agjencioni duhet i ketë të paktën 2 drejtorate dhe duhet ketë për shembull kemi raste të tilla që për shembull drejtoria e akreditimit ka një strukturë të tillë, është strukturë komplet vertikale. Kjo nuk lejohet sepse një agjencion duhet i ketë të paktën 2 departamente, departamenti duhet i ketë 2 divizione dhe ne kemi raste të tilla. Kjo rregullore duhet të plotësohet dhe të ndryshohet. Kjo është në kundërshtim me ligjin. Është në kundërshtim me ligjin, po është edhe tjetra. Në qoftë se neve do të kishim arsyeshmëri të plotë që një departament ose një zyrë duhet të shndrohet në agjencion, atëherë ne duhet të jemi në gjendje që të bindim Ministrinë e Financave që t'i kemi resurset e nevojshme për atë agjencion dhe nuk duhet bëhet sepse efikasiteti i shërbimeve që ofron ai agjencion ose ai departament nuk rritet me ndrimin e statusit të tij, por rritet me rritjen e resurseve. Kështu që ne kemi kërkuar në fakt që ligjet të cilat janë në plotësim dhe ndryshim. Këtë çka po thoni ju deri tash, këtë çka po thoni ju është bërë për të punsuar njerëz. Shumicën, kjo nëse nuk ka ndryshuar forma e cilësia, shpejtësia, i bën që është bërë për të bërë disa departamente, për të bërë disa dhe të punsu të rahatu njerëzit. Ajo çfarë po them unë është që ne nuk kemi pa ndonjë arsyeshmëri tjetër, ndoshta në ditët në vim ne do të bindemi
nga sekretarja, nga drejtorët e agjencioneve dhe të departamenteve se pse jemi të kjo strukturë çfarë jemi dhe të them të drejtën ne po i rishqyrtojmë edhe një herë të gjitha draft ligjet, janë njësër ligjesh të cilat janë dërgu në parlament, mirë po për shkak të ose në qeveri dhe na janë kthy të gjitha prapa, sepse të gjitha ato që janë proces në momentin kur ndrohen qeverit ju kthehen dikastereve përkatëse dhe ne nuk do të krijojmë agjencionin nëse nuk do të kemi një arsyeshmëri të plotë, ne presim qoftë nga departamentet, qoftë nga agjencionet që ato ta kryjnë punën e tyre. Ministre, kthehemi tek problemi kryesor në Kosovë dhe problemi i kësaj ministrie. Kam pas shpesh debate për problemin e naftës, kontrollin e naftës, cilësinë e naftës, krimin e organizuar në naftë, korrupsionin në naftë, problemin ministri, shoqat naftarëve dhe dihet që është biznesi më i kërkuar edhe prej qeveritarëve, edhe prej bizneseve për këtë lëndë. Kemi probleme me cilësinë e naftës. Ku jemi, me siguri e keni pa dhe një debat ku ka qenë debat i ashpër mes ish kolegu tuaj, homologu tuaj, zotit Mulaj dhe shoqatës e naftarëve, po ashtu edhe laboratorëve të cilët e bëjnë kontrollin e naftës. Po e kam pa debatin, e kam përcjell me shumë vëmendje. Në fakt, debati ka qenë tepër kundërtens. E para pikës trupat e autorizume nuk mund të dalin dhe të flasin, sepse përderisa ta kanë statusin e trupave të autorizume, qoftë si laboratore apo trupa inspektuese, ato bëjnë shkelje të standardeve, për cilat janë akredituar dhe janë autorizuar në momentin kur dalin dhe flasin publikisht. Ato janë kompani private, mirë po momentin kur autorizohen nga një ministri e caktuar, në këtë rast nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, ato kryejnë funksione shtetërore dhe duhet të sillen konform rregullave që sillen institucionet shtetërore. Ndërsa ata akuzuan shumë. Mirë po, megjithatë, them të drejtën, nuk është faje dhe komplet i tyre, sepse autorizimet që janë dhënë nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ju japin atyre një mundësi për të bërë biznes dhe nuk i obligojnë për asgjë tjetër. Dhe ky është problemi. Them të drejtën, duke u nisë pikërisht nga diskutimet e kohëve të fundit rreth cilësisë së naftës dhe gjithçka tjetër në tregun e naftës, ne qysh në ditët e para kemi pasur takime intensive me Departamentin për Rregullimin e Naftës, me Inspektoratin e Tregut dhe kemi një plan të aktiviteteve të cilat po i zbatojmë dhe mendojmë që shumë shpejt ne tregun e naftës do e vëmë në binare. Ajo çfarë është bërë është kemi fillu nga evidentimi i pajisjeve me GPS i të gjitha pikave të shitjes në Kosovë. Deri tani kemi evidentuar rreth 560 pika, ku del dikon që rreth 17% e tyre nuk janë aktive dhe mbi 30% e tyre kanë operu pa licenca. 30% nga 500 Mbi 30% nga 560 kanë dalur të jenë pa licenca. Ne që nga fillimi i këtij muaji, të pikave të karburantit, që nga fillimi i këtij muaji kemi filluar me aksionin e mbylljes. Po, e kemi pa edhe vendimin ju. Keni dëgju, është neni 4, i cili tregon që asnjë person nuk mund të merret me tregti, me import, me eksport pa qenë i licencuar dhe ne duke u bazuar kjo është e para. Kemi vu inspektoratin e veprim. A i keni mbyll ato 30%? Ne nuk i kemi mbyll 30%, për arsye se ato po mbyllen, është një procedurë, po mbyllen, inspektorati është për çdo ditë është në terren dhe po vazhdon me mbylljen e pikave. Ky aksion joni, i cili është aksion në vazhdim dhe nuk ka përfunduar, ka për qëllim implementimin e ligjit, sepse ne në plan të aktiviteteve kemi një kontroll të rrep të cilësisë dhe kontroll të sasisë. Këtu ndalemi të sasia. Dhe ne, jo, të them se ky ishte parakusht dhe të sasia. Ne nuk mund të shkojmë të licenca, ne nuk mund të shkojmë dhe të masim sasinë në një pikë të shitjes e cila nuk ka licencë. Po flasim për këto që kanë licencë ministresh. Flitet dhe këtu është pranuar që vidhet konsumatori në Kosovë. Si do t'ja bëni që pikat e karburantëve naftëtarëve t'ju dilni përballë dhe t'i kontrolloni pikat e karburantëve që mos të vidhet, nëse është 1 litër të jetë 900 grama, 950 grama apo sa. Këtu është pranuar në emisionin tek ne.
Ne, ajo çfarë po bëjmë është që e thash e para, po bëjmë evidentimin e të gjitha pikave, në të njëjtën kohë me ekipin nga Departamenti për Rregullimin e Naftës, e cila po bën regjistrimin me GPS, ne kemi inspektoratin e treg dhe kemi meteorologjinë e cila po bën verifikimin e sasisë. Është aksion i cili ka filluar që 3 javë dhe nuk do të ndalet derisa të bëhet verifikimi i dorëzave të qitjes, ashtu thirrët, është proces që quhet kalibrim ose bashkëdarim, janë terma që i përdorin Departamenti i Meteorologjisë, janë në aksion çdo ditë dhe ky është prioriteti i tyre që të kontrollojnë të gjitha pikat e shitjes që sasia litra të jetë litër. Edhe të them të drejtën, deri me tani nuk kemi pasur nga evidencat, nga ato që raportojnë ata nga tereni, është një proces që po na shkon ngadalë për arsye se kemi vetëm 2 pajisje lëvizëse, kamion me etalon, të cilët po e bajnë punën e tyre, njëra është del nga qendra e Prizrenit dhe tjetra nga qendra e Pejës, nga qendra e Prishtinës, e meteorologjisë dhe po bajnë verifikimin e komplet sasisë, të shohim se sasia është sasi. Ne këtë po e bëjmë krahas, domethënë është në të njëjtën kohë duke u zhvilluar me aktivitetet e inspektoratit, ndërkohë që qysh në ditën kur kemi filluar mbylljen e pikave të cilat nuk kanë qenë me licencë, Departamenti për licenca, që është Departamenti i Rregullimit të Naftës dhe Industrisë, është vërshuar nga aplikimi me licenca, të gjithë e kanë marrë mesazhin. Qëllimi ynë nuk është që të mbyllim pikat e shitjes, të mbyllim biznese dhe të largojmë njerëz nga puna, qëllimi ynë është që të respektohet ligji, sepse kemi dikon 70% të bizneseve të cilat respektojnë ligjin dhe kemi një 30% të cilët nuk e respektojnë. Dhe ne si Ministri e Tregtisë dhe Industrisë do të bënim shkelje nëse do shkonim në një pikë e cila operon ilegalisht për të verifikuar cilësinë ose sasinë. Ju kemi bërë thirrje të gjithëve, inspektorati edhe sot e kësaj dite, në të gjitha ditët e punës, në fakt po vazhdon me aktivitetin e mbylljes së pikave të shitjes dhe po ju japet përparësi, them ashtu, po zgjedhen pikat të cilat nuk kanë pasur një licencë. A janë fiskalizuar sepse kolegu juaj partijak, zoti Berjani dhe kryetari i shoqatës naftarëve nuk po doin të fiskalizohet, tash nuk e di. Unë besoj që sa i përket çështjes së fiskalizimit, ne nuk jemi ata që shiqojmë, tash është ndryshe kur kemi qenë në parlament dhe ke mundur që të merresh me probleme të ndryshme. Në fakt tash nuk e kam kohën edhe luksin që të merrna me çështjen e fiskalizimit. Ajo çfarë ne si Ministri e Tregtisë dhe Industrisë kërkojmë në momentin kur lëshojmë një licencë është një vërtetim nga administrata tatimore për të parë nëse biznesi ka kryer të gjitha obligimet dhe nuk i ka ndonjë Zoti Berjani ka kërkuar që të bëhet një rregullator, ju nuk e keni lejuar. Më lejoni të them që ajo çfarë është kundërshtim në këtë rast i naftarëve dhe besoj që e kanë me të drejtë, ka qenë fiskalizimi me një kost të tepërt të shtret, ata kanë bërë një fiskalizim të thjeshtë dhe më vonë me një vendim të qeverisë apo udhëzim është kërkuar një fiskalizim i cili është i specializuar dhe ju e dini që në Kosovë deri më tani ka pasur një monopol të kompanive që kanë ofruar arkat fiskale. Ministria e Financave është ajo e cila po punon dhe shumë shpejt do të del me udhëzimin e ri administrativ ku në fakt afaristët, në këtë rast edhe naftarët, do të kenë mundësi që t'i blejnë arkat fiskale kudo, ato do të kalibrohen në Departamentin e Meteorologjisë brenda Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë dhe nuk do ju kushtojnë atyre sa ju kushtojnë sot. Zoti Berjani ka përthirrë këtu që të kemi rregullator të naftës. Ju pse nuk e keni? Ka dalë bile treguan që ministresha ka dalë që ju nuk do të ketë. Ne po e përcjellim lëvizjet e çmimit të naftës, vazhdimisht i kemi përcjellur. Edhe pse kemi naftën më shtrenjtë në Kosovë se në rajon? Ne kemi përcjell çmimet e naftës, vazhdimisht ka qenë një ekip i cili ka bërë përcjelljen e çmimeve të naftës. Më lejoni të them që në përbërjen e çmimit të naftës janë rreth 7 faktorë të cilët hyjnë dhe këta varierojnë prej vendit në vend. Njëra është e para është çmimi në birzë, e dyta është raporti i euros me dollar, mandej janë akciza, është TVSH-ja, janë shpenzimet e transportit, janë shpenzimet operative të shitjes me shumicë dhe me pakicë, edhe është TVSH-ja shtesë pas shitjet me pakicë. Po pajtona plotësisht, por ka qenë 20 cent dallimi mes Maqedonisë dhe Kosovës. Po të lutem shumë, ne në fakt kur kemi bërë kalkulimet e çmimeve, herën e fundit kur kemi bërë kalkulimet e çmimeve, ka dalë që marzha e fitimit për 1 litër
të naftës është dikun rreth 6 cent dhe kemi pa që në të gjitha vendet kemi një marshë të tillë. Është e vërtet që kemi pas një diferencë dhe diferenca mund të jetë në diferencën e taksave. Mirë po nuk ka pas diferencë tjetër. Ne vazhdimisht kemi përcjell lëvizjet e naftës, ne kemi 50 operator të licencuar si importues të naftës. Ministresh duhet të ndërprej, çdo herë kur është ul çmimi i naftës, pa dalë mediat për t'i kritikuar naftëtarët, asnjëherë nuk është ul. Shpesh e kanë përcjell këtë. Më lejoni t'ju them vetëm diçka sepse këta nuk kanë lëvizur derisa është bërë shumë e madhe. Problemi pastaj këta kanë vepruar pasi është publikuar nga media dhe shoqëria civile, po ashtu edhe nga pushteti dhe opozita. Ne nga të gjitha dhënat, sepse kemi mbledh dhënat në çmimin e berës, kemi marrë çmimet nga dogana që i deklarojnë në dogan operatorët dhe kemi marrë të gjitha çmimet e vendeve të rajonit, ne kemi pa që nuk ka vend për regulator dhe nuk ka vend për ndërhyrje të shtetit, sepse konkurenca e ka rregullu më mirë se sa regulatori. Edhe sikur të kishim regulatori, ju mediat keni reagu më shpejt se sa regulatori, sikur të kishim regulatori i merr pothuajse 2 javë. Ne sot kemi një regulator të çmimeve të energjisë. Edhe çfarë kemi çmimet e energjisë? A janë qytetarët e Kosovës të kënaqur me çmimet e energjisë? Jo, absolut. Them diçka tjetër. Atë çfarë shoqata e naftarëve po kërkon dhe pse po e kërkon regulatorin është se ata nuk e kanë problemin e çmimit maksimal. Ata dëshirojnë që të vendoset çmimi minimal. Dhe ne ju kemi tregu që i bjen që do t'jetë gjithmonë... Kemi taku edhe shoqatën e naftarëve, ku kryesisht janë naftarët më të vegjël, në më thanë këto operatorët ekonomik, dhe kemi taku në cilësinë e operatorëve ekonomik 10 importuesit më të mëdhenj të naftës. Ju kemi bë me dije të gjithëve që janë rreth 50 operatorë të licencuar si importues të naftës dhe çmimi po rregullohet në bazë të konkurrencës shumë mirë. Dhe ne edhe po ta kishim një rregulator nuk do të ishim në gjendje të vendosnim çmimet minimale, sepse çmimi minimal nuk funksionon askund. Për shembull, nga edhe përvojat, nga ekspertiza që kemi prej ekspertave të ndryshme na është thënë që e para është arsyeja ligjore. Ne jemi nënshkrues të traktatit të komunitetit për energji dhe nuk kemi të drejtë të vendosim çmimin minimal. E dyta është që edhe po të vendosnim çmimin minimal, ne nuk e kemi një armatë të tërë të inspektorëve që të shkonin dhe të runin secilin prej pikave të shitjes se me çfarë çmimi po e shesin ato. Ndërsa sot atë e rregullon shumë mirë konkurenca për arsye se ne komunikojmë mes vete dhe e dim për shembull se cila pikë shitjes e ka këtë çmim dhe cila e ka atë çmim. Përpos asaj, ata mund të ofrojnë shërbime shtesë, për shembull larjen e veturave e tjera, siç e bëjnë edhe disa prej pikave. Ne ju kemi tregu atyre që për momentin nuk do të ketë regulator, ne 11 i ligjit për tregtime naftë na obligon që në rast që shohim që ka arsye duhet të ndërhyjmë. Ju e dini që është Agjencioni i konkurrencës, që është një agjencion i pavarur dhe i raporton kuvendit. Ne kemi biseduar edhe me ata, në fakt ata janë të pa kompletuar, pritet që qeveria ti propozoj antarët e bordit do të kompletohet shumë shpejt. Më lejoni të them gjithashtu që kemi pa edhe përvojat e vendeve të ndryshme, shtetet të cilat kanë pasur regulator, po e deregullojnë tregun së fundmi, sepse nuk ka funksionuar në gjë e tillë. Për shembull, e ka pasur tregun e rregulluar Kroacia, tani më nuk e ka hequr regulatorin, ka deregulluar. E ka pasur regulatorin Serbia dhe nuk e ka më, tani e ka tregun e deregulluar. Ne regulator të çmimeve kemi vetëm në rastet kur konkurenca nuk është e madhe, kur faktikisht ki një import prej 2-3 importuesve dhe ka shumë mundësi të krijimit të monopolit apo të marrëveshjeve, por në rastin tonë nuk ekziston një gjë e tillë. Edhe rregullimi i çmimit, sepse sa herë që ata kanë kërku, ne ju kemi thënë që nuk është pengesë rregulatori që ju t'i ulni çmimet. Këtë ju kemi thënë të gjithë naftarëve. Kështu ata kanë qenë të lirë. Dhe thotë ankesat nga gazetarët dhe shoqëria në përgjithësi kanë qenë se kemi një çmim të lartë, përderisa shoqata e naftarëve me gjithë naftarët kanë kërkuar rregulatorin jo për t'ulur çmimin, po besoni që për të lartësuar. Pas revokimit të autorizimit për trupat inspektuese të lodrave për ashensor, pse ju vazhdua autorizimi Sejbolt Pan-Adriatika? Edhe kjo si pyetje është. Ne me qëllim që të kontrollojmë cilësinë e naftës, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka autorizuar kompani private, 4 kompani private që quhen trupa inspektuese. Ne kemi vizitu këto trupa inspektuese
në zonën doganore dhe kemi pa punën e tyre. Në fakt, ne nuk kemi pa që këta kanë ndonjë vlerë të shtuar sa i përket kontrollit të cilësisë. Ajo çfarë momentalisht bëjnë ata është leximi i certifikatave, ku marrin prej 30 deri në 40 euro nga operatorët ekonomik, nga importuesit e naftës. Ne kemi pasur edhe një trup tjetër të autorizuar që ka qenë Royal Certi, e cila ka qenë e autorizuar për të bërë pranimin e lodrave në kufi, dhe në fakt pas takimit që kemi mbajt me drejtorin e doganave, ne jemi njoftu që puna që tani e kryjnë ata mund ta kryjnë edhe doganat, ndërkohë që autorizimi Royal Certit është dhënë me disa kushte. Ata nuk kanë qenë të akredituar, sepse për të autorizuar një trup duhet ajo të jetë akredituar, që do thotë ne kemi standardet, konform standardeve duhet të përmbushën kapacitetet teknike dhe profesionale në mënyrë që të autorizojmë. Nuk kanë qenë të akredituar, komisioni kur e ka lëshuar autorizimin ka kërkuar që të paktën brenda një periudhe 6 mujore ata të sjellin dëshmi që kanë lidhur partneritet me një trup tjetër të akredituar. Dhe në kohën kur ka skadua fati dhe ajo nuk ka ndodhur, ka ardhur rekomandimi nga ana e komisionit i cili e ka lëshuar autorizimin që të ndërprehet autorizimi, dhe është ndërprej autorizimi, kemi kaluar këtë kompetencë doganës, e cila mendojmë se po e kalon më mirë. Them të drejtën, ne kemi qenë të bindur që ajo trup nuk ka mund ta kryej funksionin e saj, për arsye se jemi informuar nga dogana që ka pas raste kur për shembull certifikatat e lodrave në kinezisht janë vërtetu nga ana e trupes inspektuese dhe kanë kalu lodrat, ndërkohë që doganat nuk e lejojnë një gjatë të tillë, për arsye se kanë kodin doganor dhe ai kërkon që certifikatat të paktën të përkthehen në gjuhë zyrtare dhe mandati lexohet. Ka pas raste, domethënë, kur janë kalu lodra ku nuk është ditë për mbajtja e tyre. Nuk kemi revokuar as ndonjë trup inspektuese për ashensoret, të paktën jo në dienin time dhe nuk kam revokuar une. Ndërsa është shumë e vërtet që i kemi vazhdu autorizimin trupes inspektuese sej bolt, mirë po është një autorizim që i kemi thonë me kushte. Në autorizimin e tyre në njërin prej neneve shkruan që autorizimi i juaj do të jetë subjekt i ndryshimeve të politikave që po bën Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Këtë për arsye se jemi informuar nga Departamenti për Rregullimin e Naftës, nga inspektorët dhe të gjithë që për Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë është herët që t'ju thuhet jo trupave inspektuese, neve trupat inspektuese na duhen para së gjithash për marrjen e mostrave, sepse janë persona të specializuar dhe mostrat merren në mënyrë të standardizuar dhe ne nuk i kemi kapacitetet. Kështu tash kur fillojmë na me kampanjen kemi një plan të aktiviteteve, një aktivitet shumë intensiv për kontrollin e cilësisë naftës, të cilin do e fillojmë shumë shpejt. Trupat inspektuese do na ndihmojnë neve për marrjen e mostrave në mënyrë profesionale, sepse mostrat duhet të merren në mënyrë profesionale. Kur jemi tek cilësia. Ajo çfarë neve na pengon të trupat inspektuese është se ata tani vetëm lexojnë certifikatat, gjë të cilën mund ta bëjnë inspektorët doganor. Dhe thuhet, në autorizimin e tyre nuk thuhet asgjë, nuk thuhet se si ata duhet sillen, sa përqend duhet i çojnë në analiza e tjera. Në fakt është komplet mvaret prej trupes inspektuese, nëse ajo don ta marrë një mostër. Edhe dëgjoni, ka raste kur për shembull ne kemi pyet trupat inspektuese se cilat raste ju merrni mostra dhe bëni analiza. Ata tregojnë se në rast se aty ne ju vjen një certifikat nga një laborator i pa akredituar ose që këta nuk e njohin, atëherë janë të detyruar të marrin mostrat të i dërgojnë në laborator. Kur i dërgojnë në laborator, diku analizat më të thjeshta kushtojnë rreth 320 euro. Dhe në rast se cilësia dele mirë, pagun trupa inspektuese, në rast se cilësia është e keqe, penalizohet dhe pagun importuesi. Kështu që ne nuk kemi pa asnjë incentiv dhe obligim nga ana e ministrisë që është dhënë trupave inspektuese. Ajo çfarë ne do bëjmë tani është që të vendosim kushtet të sjelljes së trupave inspektuese. Ata do hyjnë në marrëdhënie kontraktuale me Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë dhe do kenë kompetencat e veta të kufizuara dhe do sillen konform rregullave që cakton Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Dhe do bëhet një unifikim i çmimeve, nuk do të luhet me konkurrencë siç është tani ku kemi 4 trupa inspektuese në zonën doganore në Prishtinë
Dhe ka zona doganore ku për shembull nuk kemi fare prezent trupa inspektuese. Se ndodh kjo? Dhe presin, për arsye se nuk janë obliguar. Dhe tani ne po bëjmë ndryshimin e udhëzimit administrativ dhe shumë shpejt kjo do të rregullohet. Kur folet për cilësinë e naftës, kemi pas edhe në debat ku kanë thënë se njëri laborator e ka pas për një për një importues të naftës ka dalë nafta mirë e njërit kur kanë dërguar te tjetri laborator ka dalë keq. Këtu kemi edhe me mosbesimin e laboratorëve tona. Pikërisht, unë nuk asnjëherë me fajl nuk po them që shteti duhet ju besoj operatorëve privat më shumë se sa institucioneve shtetërore. Pikërisht për këtë qëllim ne kemi pas disa takime me doganat e Kosovës. Ne në fakt do fillojmë që jemi në aktivitete sipër, kemi një plan për të ngrit kapacitetet e laboratorit të doganave ku një pjesë të analizave për të analizu dhe për të qenë të sigurt për saktësinë e analizave që neve na i kryjnë laboratoret private, ne do e bartim tek laboratori i doganave. Kem pas një projekt për 2 milion eurove, i cili ka dështu disa herë brenda Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, dhe ne kemi kërkuar nga Komisioni Evropian që të na lejojnë ridestinimin e këtyre mjeteve. Po bëhet një studim i fizibilitetit, ajo çfarë kemi kërkuar me ngulm është blerja e një laboratori mobil, ku ne ko pas kohe në mënyrë krejt random, duke mos i informuar asnjëherë as importuesit, as trupat inspektuese dhe as laboratorët, do të bëjmë testet e cilësisë së naftës për të vërtetuar punën dhe korrektësinë e operatorëve privat që kemi tani. Ne kemi laboratoret private të cilat gjithashtu janë të autorizuar. Mirë po nuk mjafton autorizimi sepse po hyn në obligime. Dhe tash kemi kritika nga ana e laboratorëve private sepse ato nuk kanë analizat mjaftueshme për të bërë. Unë besoj që ne kemi ardhur në përfundim që ne nuk kemi nevojë të autorizojmë laboratore. Për arsye se laboratorët akreditohen te Agjencioni i Akreditimit brenda Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë dhe në momentin kur ato akreditohet, ne duhet të jemi të detyruar të njohim cilësinë e analizave të tyre. Sepse pajtohem që duhet të njohim, por nëse del e njëjta analizë pozitivisht tek dikon e negativisht te tjetri, në raste të tilla, a duhet të revokohet licenca njërit? Jo, në raste të tilla, sepse asnjëherë nuk e din se cili ka qenë i saktë dhe cili nuk ka qenë. Në raste të tilla, po pikërisht në raste të tilla se gjithmonë mostrat kur merren, një mostër i japet, një mostër dërgohet në laborator, një mostër i mbetet Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë dhe një mostër i mbetet te importuesit, të cilat vllombohen dhe për testim. Në raste të tilla kur e njëjta mostër na dalin kemi rezultate pozitive dhe negative, në atë rast Ministria e Tregtisë dhe Industrisë është dashur që ta dërgojë mostrën që ka pasur rezervë në superanalizë diku jashtë shtetit. Dhe në momentin kur konstatohet që njëra prej laboratoreve nuk jep rezultatet e sakta të analizave, automatikisht duhet që t'i revokohet autorizimi, besa duhet t'i revokohet edhe akreditimi. Jo vetëm autorizimi, po edhe akreditimi, në mënyrë që ata të mos thirrë në certifikatat e marra nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Biseduam shumë për tregtinë, industrinë dhe për gjërat të cilat ju i keni në kompetencë tash. Kthehemi tash tek problemet pak më të përgjithshme në vend. Kemi gjendjen e rëndë ekonomike në vend dhe ikjen masive të njerëzve. Kemi korrupsionin galopant ku ju keni qenë kritike e madhe. Si mendoni se mund të përmirësohet biznesi në Kosovë kur dihet që në të gjitha raportet ndërkombëtare Kosova del shumë keq e radhitur? Si do të bëhet kjo? Është shumë e vërtet, kam qenë kritike ndaj korrupsionit, jam kritike edhe sot. Besoni ose ju e kam të njëjtën qasje, nuk do të lejoj, do të jem shumë transparente, çmoj punën e shoqërisë civile të gjithë gazetarëve të cilët vënë në pa dukuritë e këqija që bëhen nga ana e njerëzve që mbajnë pozita dhe funksione shtetërore dhe juftoj që ta vazhdoni një punë të tillë. Unë besoj që lufta kundër korrupsionit me të vërtetë është luftë dhe nuk është vetëm fjalë, dhe neve na duhet vullnet dhe kemi atë vullnet për ta luftuar një gjë të tillë. Është për të ardhur keq ikja e qytetarëve nga vendi i tyre, nga vendi për cilin janë dhënë shumë jetë. Besoj që ne duhet t'u akthejmë shpresën dhe jam shumë e sigurt që po punojmë dhe po marrim masat e të duhura që atyre t'u kthehet shpresa. Asesi nuk e marr që kjo është rezultat i një setupi të tillë qeveritar, çfarë thuhet
nga burimet të ndryshme, për arsye se kjo është një pakënaqësi e akumulume, po gjithashtu është edhe një mundësi për tikur. Mendoni se do ta luftoni korrupsionin kur dihet se ju jeni në koalicion me Partinë Demokratike dhe ju keni qenë kritike për shumë digasterë caktuar ku keni thënë se janë të korruptuar? Dhe tash jeni në koalicion po me këta kolegë. Unë jam në koalicion, jemi në koalicion. Mendoni ende për ta aktualisht kështu siç keni menduar si deputete? Unë për të gjitha dukuritë negative që kam pasur, për të gjitha dukuritë negative, mendimin ndaj korrupsionit asnjëherë nuk do ta arsyetoj. Asnjë aktivitet korruptiv nuk e arsyetoj, qoftaj edhe nëse vjen nga anëtarët e partisë sime, e lirë nga unë besoj që korrupsioni nuk ka parti, besoj që njerëz të korruptuar nuk i bajnë derë as partisë, as qeverisë, as ndonjë ministrie dhe as familjes dhe as vetes së tyre dhe duhet luftohen me të gjitha mjetet. Unë tani jam përgjegjëse në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, po udhëheqjem me këtë dikaster. Unë ju baj thirrje të gjithë qytetarëve që nuk ka nevojë të falenderohen askujt, e lërë me për diçka më tepër. Të gjithë 200 sa janë punëtorë aty në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, duke më përfshi edhe mua, paguhemi nga taksat e qytetarëve. I ftoj gjithashtu gjithë qytetarët që të bashkëpunojnë me ne. Tani kemi mjetet digjitale, personat duhet të përgjohen, duhet të fotografohen, duhet të mblidhen fakte dhe ne duke pasur një papunësi, duke pasur një rini të shkëlqyeshme e cila kryen studimet niveleve të ndryshme dhe rrin pa punë, nuk duhet lejojmë njerëz të korruptuar që të na rrin brenda institucioneve. Besoj që ajo nuk na bën pasjen në parti politike është vështirë të punësohesh. Jo, dini se si ka shku që 14 vjet, 15. Unë nuk nepotizmi është i shprehur, mirë po nuk besoj që neve duhet ju ulim shpresat qytetarëve që pa qenë në një parti politike nuk punësohesh. Ajo për çfarë ne jemi të interesuar është kualiteti. Unë nga dita e parë ju kam treguar të gjithëve në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë që nuk keni nevojë të friksoheni sepse nuk kam marrë këtu të ndroj stafin. Të gjithë do të vlerësoheni me bazë të performancës, sepse rezultati atyre njerëzve do të jetë rezultati imi dhe dështimi i tyre do të jetë dështim i imi. Ndërkohë që unë mund t'ju them që jam bërë pjesë aktive një partie politike në vitin 2007, mirë po punën kam filluar nga vitin 99, edhe besoj që me një vullnet mirë, me punë, me suksese, me ndërshmëri, mund gjejmë vend çdo kënd dhe nuk ka nevojë gjithsesi që të jemi në parti politike për të punësuar. Unë ju falenderoj shumë për intervistën e dhënë për emisionin PULS, pra për këtë hyrje pas 2 muajve në këtë digaster dhe ju presim pas një kohë të shohim pak edhe rezultatet sa i përket, sepse rezultatet e juaj mund të ndikojnë edhe në ekonominë e vendit në përgjithësi. Faleminderit shumë, ministre. Faleminderit për juve. Shikues të nderuar, kaq ishte sa i përket debatet të sonte me ministrën e Tregtisë dhe Industrisë Hikmet Bajrami. Faleminderit për momentin dhe natën e mirë.